O, jam shumë e hutuar, shokuar, o, e terrorizuar. O, jam e hutuar që vazhdon komandojnë treskicët vrasës dhe bindeni që duhet mbajtur treskicët vrasës dhe bindeni që duhet komandoj Duri dhe duhet jetë o Duri o Alketa Muka, sepse Duri është Alketa Muka. Duri është krimineli, Alketa Muka është e sinqerta. Duri është vrasësi, Alketa është mëshirusja. Alketa është bamirësja. Duri është krimineli më i ndyrë, jo vetëm i familjes. Krimineli më i ndyrë, jo vetëm i shoqërisë njerëzore. Është krimineli më i ndyrë i gjithësisë, i shtetit, i fuqive. Ndërsa Alketa është naivja e sinqerta. Dashuria. Njeriu më i pastër në botë, që e vetëm dashuri, sinqeritet. Po, mund përdor llafe pak banale, sepse ekziston Duri a Peleta, që veprojnë në atë mënyrë, janë fjalët e veprimeve të tyre. Po, janë fjalët e veprimeve të tyre. Habitem që ju bën përshtypje fjalët e mia edhe dërrmimet që bën Duri a Peleta. Duri s'mund të jetë Alketa Muka. Alketa Muka nuk ka komanduar në asnjë shekull. Alketa Muka ka qenë komunikuesja më e dashur, më e afërt, me fuqitë dhe me njerëzit. Nuk është dëgjuar fjala e Alketa Mukës, është dëgjuar fjala e Druvarit. Është, po, marr Druvarin se ka qenë djalë i zgjuar. Është dëgjuar fjala e njerëzve të mëdhenj, që sot janë në biznese. Alketa nuk ndjek asnjë njeri, as Durin, as Aplen, as Letën, as shtetin, as popujt. Alketa shikon punën e vet. Alketa shikon jetën e vet. Edhe kur ishte më e pasura në botë, shikonte punën e vet, shikonte jetën e vet. Fshihej, po ka ndërtuar shumë shtëpia nëpër pyll se fshihej prej Durit Skicës. Se Duri Skicës e ndiqte kudo. Dhe ja rezultati. Ka hapur shumë shtëpia të Alketa Mukës e ndiqte kudo. A mund të jetë Alketa Muka Duri? A mund të jetë Duri Alketa Muka? Alketa Muka nuk ndjek kërkënd. Duri ndjek të gjithë, sa të mundet. Por nuk i ndjek një natë, një ditë. I ndjek 24 orë non stop, gjithë shekujt, gjithë jetën. Druvari duhet të rri izoluar në hapësirat e Durit. Alketa Muka duhet të rri izoluar në hapësirat e Durit. Fuqitë duhet të jenë të izoluar në hapësirat e Durit. Shteti duhet të jetë izoluar në hapësirat e Durit. Pse pranohet Duri kur të gjithë po izolohen në hapësirat e Durit? A e dini kush është hapësirat e Durit? Mos ju jep lek Duri? Duri është strategjatori që mbledh miliarda njerëz me mashtrime se do japi dhe jep zero lek. Herën e dytë kur t'i marri, mbasi t'i rrotulloj gjithë njerëzit me strategjinë e parë, që do japi dhe s'do japi, mbasi të mbaroj njerëzinë e strategjive mashtruese, do përdor taktikën tjetër, do t'i kërcënoj që do vinë sepse do i vrasi nga halli. Dhe kështu loja do filloj vazhdimin e saj sipas trurit hapësinor të Durit. Duri hapësin, hapësinoren e trurit e ka vrasje, mashtrime, keqbërje, shqyrje kockash, shqyrje truri. I shqyen të trurat të gjithë. Alketa është qetësuese e shpirtit njerëzor. Alketa është shëruese e shpirtit njerëzor. A ngjan Duri me Alketën që duhet Duri të jetë se s'bën Alketa Muka? Apo Aple të jetë Alketa Muka? Apo Eleta të jetë Alketa Muka? Po nuk ngjajnë fare. Si mund të bëhet Duri Alketa Muka kur nuk ngjan fare absolutisht? Duri nuk ndërton asnjë kështjellë, asnjë shtëpi, asnjë gjë, vetëm vjell. Hajdut i madh i njerëzisë. Alketa nuk vjell. Ha një kokërr fik dhe Duri alarmohet për një kokërr fik që merrte pema ndërkohë që i vodhi gjithë pasurinë. A ngjan Alketa Muka me Durin që Duri duhet të jetë Alketa Muka? Dhe duhet të vdes Alketa Muka se Duri duhet të jetë Alketa Muka? Duri, unë nuk du t'ia di fare se ça bën jetën tënde. Ndërhyj tani se ti ke gjithë shekujt që ndërhyj në jetën time. Dhe 50 vite që unë jam e varfra më e madhe në botë, ti prap më ke zili, ti prap do të më vrasësh mor djalë, ti prap do të më shqyesh mor djalë. Dhe pse unë jam pa kokërr leku, ti nuk do që të haj bukë fare mor djalë, mos më japi as vllai, as mami, as gjë. Ku ke shkuar, mor dur? Me aplen në letër. Kaq egoist i qelbur je kundrejt meje, mor djalë. Shiko, vazhdoni me durin. Mjaft më torturuat.